Simon, të përshëndes, më te për detaj rreth operacionit policisë dhe nëse ka personat arrestuar dhe kush janë ata? Kemi të bëjmë me operacionin policor të koduar Polinomi, i cili ka rritur që të zbardhë disa ngjarje kryesisht vjedhje dhe djegje të disa automjeteve kryesisht në zonën e Vautëtejës, por edhe në Shkodër, pra të kryera disa vjedhje nëpër Banesa, ku është bërë arrestimi i tre shtetasve dhe dy të tjerë të cilët janë shpallur në kërkim. Dy prej të cilëve të shtetasve të arrestuar, një 24 vjeçar me detyrë janë ushtar në repartin e Këndësorisë dhe janë banues në Vaun e Dejës, si dhe është arrestuar një 34 vjeçar banues në Shkodër, ndërkohë që janë shpallur në kërkim edhe dy bashkëpunëtorë të cilët janë identifikuar si pjesëtar të këtij grupi të cilët kanë kryer vepra kriminale, ku me 18/11 të vitit 2022 kanë ndjekur tre automjete në një servis automjetesh, ndërsa me datën 10 janar 2023 kanë ndjekur një automjet në fshatin Kaç. Ndërkohë që gjatë periudhës shtator-nëntor 2023 kanë mbledhur shumë aparat dhe sende personale në 6 banesa në Vaun e Dejës dhe në Shkodër. Ndërkohë që policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale edhe një automjet që dyshohet se është përdorur nga këta shtetas për të shkuar në vendngjarje, ndërkohë që po punohet për kapjen edhe të dy shtetasve të tjerë të cilët janë shpallur në kërkim.